Leo është një kamion që ne venam dimon. Makinat si ti ndërtojmë, a i na mëson. Ky kamion i vogël blu punon për çdo dit. Gjëra treja të mësojnë që të gjithë fëmit. Leo, Leo, ti jenë sjell të kju. Kjo është shtëpia e Leos. Leo takoi pirunin e vogël dhe e ftoi në shtëpinë e tij. Sot, Leo dhe Piruni do gatuajnë një byrek. Pirun, vendose byrekun mbi tavolinë. Leo, për ta pjekur na duhet një sobë me furrë. A i ke sjell të gjitha pjesët? Shkëlqyeshëm. Kasa e furrës. Një ventilator për shpërndarjen e nxehtësisë. Llampa. Dy tepsi për pjekje. Dera. Dhe butonat për të ndezur furrën, për të zgjedhur programin e duhur dhe për të rregulluar temperaturën. Dhe kjo është sipërfaqja për gatim. Le t'i vendosim në vendet e tyre. U krye. Tani na duhet të gjejmë vendin ku do t'i vendosim. Vend shumë i bukur. Por ju duhet ta prisni që soba të futet brenda. Leo shkoi të kërkoj ndihmë. Ja, robotët po luajnë me top. Sa mirë! Topi hyri në kosh, bëre një pikë robot. A mendoni se robotët mund të na ndihmojnë? Sigurisht që munden. Ikim. Le të shohim. Roboti blu hoqi derën e sirtarit. Tani duhet të krijojmë vendin ku do të vendosim sipërfaqen e gatimit. Ja kështu. Të lumt roboti kuq. Futeni furrën brenda dhe vendosim edhe sipërfaqen e gatimit. Tani mund të fusim byreku në furrë. Faleminderit, robot! Ata shohim si na ka dal byreku, sepse ai tani është gati. Në fillim e presim. Shkëlqyeshëm.
Brënda është e mbushur plot me fruta. Po pyes veten se çfarë do të ndërtoj Leo herën tjetër.